Ura e mifurit që lidh Fierin me Florën është tërsisht e amortizuar në të gjithë gjatësinë e saj, ku vren let çarje dhe ansore të dëmtuara apo të munguara. Edhe pse mendojnë se është një urë e rrezikshme, sërisht kalimtarët apo drejtuesit e automjeteve qarkullojnë në të në përditshmërinë e tyre, ndërkohë që kjo urë e vjetër, siç e njohin banorët e zonës, është vendi i preferuar i peshkatarëve. Banorët shprehen një zëri që kjo urë ka nevojë për mirëmbajtje dhe apelojnë që institucionet të ndërhyjnë. Qarkullojmë te kjo urë, është diçka e vjetër që ka mbetur dhe na vjen mirë të kalojmë te kjo. Dhe shteli është mirë të dhe mirëmbaj. Të ta riparoj që të mbetet si je e vjetër. Masi u ndërtua ura ere, njeri më rapadore kjo. Edhe nuk është riparuar asë njerë. E mira është që të mirëmbajt. Po edhe rrezik është, po është gjyna se kjo është një ure vjetër dhe të rinë duhet të breshe që të vinë të dinë se ku kanë jetuar këta njerëz. Banorët që qarkullojnë në këtë urë kërkojnë të tregohet vëmendje maksimale për mirëmbajtjen e veprave të tilla, teksa shprehin keqardhjen që ajo u la në hares që prej viteve 90.